Le të flasim shkurtimisht për historikun e një prej adhurimeve më të rëndësishme të fesë islame, për namazin. Fjala namaz është fjalë e huazuar nga gjuha turke, por origjina e saj është persishtja. Kuptimi i të cilës është të përulesh në shenjë madhërimi, robëri dhe adhurim. Fjala namaz në gjuhën arabe është salat, e cila ka kuptimin të lutesh, të bësh adhurim dhe të përgjërohesh. Ky ishte shkurtimisht shpjegimi i priardhjes dhe kuptimi i fjalës namaz. Tani, le të kalojmë pak tek historiku i namazit. Në Kuranin famlart, në shumë ajete të ndryshme, tregohet se profet të ndryshëm si Ademi a.s., Nuhu a.s., Ibrahimi a.s., Musaj a.s., Isaj a.s. e të tjerë, kanë kryer një adhurim të tillë si namazi, por forma dhe mënyre e kryer se këti adhurimi ka qënë i ndryshëm. Në libra të ndryshëm të hadithit dhe të historisë islame, transmitohet se në gadishën arabik në periudhën para islame, praktikohe një ritual falje i cili i përngjasonte me namazin që kishte mbetur si tradit që nga periudha e Ibrahimit a.s. Personat të ndryshëm si Ebu Dherr el-Ghifari, Zeid bin Amr, të cilët i përkisnin besimit hanif, drejtoheshin nga qabja duke falur namaz. Po ashtu, edhe politeistët Mekas kryen një ritual të cilin e quani namaz, por në një mënyrë ndryshe nga namazi që falim sot. Transmetohet se në fillesat e islamit, namazi falej vetëm dy kohë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Kjo gjë ka vazhduar deri në vitin e 12 të shpalljes në ngjarjen e Miraxhit, ku profeti a.s. udhëton mbi 7 qej dhe takohet me Allahun xhallashanuhu. Në këtë udhtim, profetit a.s. ju urdhëruan disa gjëra, ku një prej tyre ishte dhe falja e 5 kohëve të namazit. Që nga kjo periudhë, besimtarët musliman e kryen rregullisht ritualin e faljes së namazit 5 kohë në ditë, sipas mënyrës dhe formës që e ka falur profeti Muhammed alayhi salam.